Një estrad aktive si asnjëherë më parë, Edi që po afron festat e fundvitit dhe se cili apo se cila këngëtar ose këngëtare, po ka dëshirë që vitin të apo mbyll në mënyrën më të mirë të mundshme, në vazhdim për mbledja e lajmeve vendore. E nga unë Albina, deri të premten tjetër, qëndroni me ne. Edhe kjo javë është e karakterizuar nga prurjet e reja të këngëtarëve më in të momentit. Këtë rubrike nisi me ik të Elgi Dodës, që artiste pati paralajmruar kohë më parë duke publikuar pjesë nga teksti, ku ngjalli dyshime në rrjet mbi lidhjen e tij me tashmë gruan Klea Huta. Producent është vetë këngëtari Doda i cili kujdes edhe për shkrimin e tekstit me vëllëzërit Veshaj. Miksimi dhe masterizimi u besua Maren Glembojës, kurse fullmur me regjisore Claudia realizoi anën vizuele të ik. Me këngëtore erdhe dhe Angela Peristeri, madje ajo me projektin e tituluar Kalimtar po merr pjesë në edicionin e 23 të Kënga Magjike. Kjo këngë u punua nga Kledi Bahiti me tekst vetë artistës Peristeri. Për më shumë detaje ndiqni këtë premierë. Tani është koha për t'ju treguar një bashkëpunim interesant që erdhi nga Dani dhe Florian Tuvallari. Dueti i tyre përbashkët mban titullin Kthema. Me muzikë të punuan nga Sardi Mneri në studion Monkey Music. E përvargjët e tekstit është kujdesur Dejzo. Kthema është vizualizuar edhe me një videoklip, gjirimet të cilit janë realizuar në Tiranë. Mu kalu zemra, edhe një herë të lutem, lutem e kthema. Kem nga kujtime, se nuk më mjafto. Një duet që sa po publikua direkt u pëlqye nga masa është pa dyshim Dehur nga Fife dhe Markel Goga. Këngë kjo e realizuar edhe me një videoklip nga Imagine Films. Për tekstin, nuk kemi çka me ju tregu se e dim se ka shkruar vet Filloreta, por ju bashkan gjitë edhe këngëtari Goga, teksa për muzikën u përkujdes Fation Miftare. S'ma se më fati, s'ma se më fati. Hajt më thujni era man, zemra ty që shpota man. Para lajmërin për këngëtore kishim bërë edhe Dysha Skerdi dhe Uke Latifi, ky fundit pas ama në bashkëpunim me Krusita nuk solli akoma ndonjë gjë të re deri tani. Kurse këngëtari Ago 3 muaj më parë plasoi mëkatore. E bashkëpunimi i tyre titullohet Dikur me muzikë nga producenti i njohur Çekiç. E pranoj bak ku mërzita, mëlla e pranoj bak ku mërzita. Refrena ka shoqëruar që një javë duke u bëri dashur për publikun akoma pa u publikuar kënga plot. Bëhet fjalë për Nën Moj Kam Gabu të Albina Kelmendit. Teksti kësaj kënge u shkrua nga Ida Baraku. Producent është Armand Recepagici, kurse për instrumentalin u përkujdes Fation Miftare. Projekti erdi vizualizuar edhe me një videoklip mjaft interesant nga publiku. E përduke në këngëtarës Kelmendi u përkujdes Saime Buleshkaj. Kjo javë pas ka qene publikimeve të shumta, edhe Lil Don solli diçka të re, bëhet fjalë për Container Season 1, ku reperi kosovar bashkoi forcat me disa artistë gjerman, e në mes tyre është edhe Dino, këngëtar premtues në tregën e huaj, i cili po ashtu vjen nga Gjilane. Teksti u shkrua nga vet Lil Don, për ndryshe në një prononcim për në zoma ju shpresë se së shpejti plasën në treg një album, e neve nuk në mbetët asgjë tjetër, veç t'i urojmë shumë suksese ati. Me kodein, real life kom shumë adrenalin. Sense kamer, jo, sense kamer. Copa Copa ka bërë bashkë Alban Skëndera dhe Dafina Zeqiri. Këtë ka bërë të ditur vetë këngëtarja kosovare, cila në rrjetin social Instagram e publikoi këtë njoftim. Fansat mezi po e presin këtë befasi që vjen për të gjithë nesër në ora 16:00.
Na fia vjen së shpejti nga Young Zirka. Në një prononcim për në Zoom, artisti një orë shqiptar ka konfirmuar se së shpejti plason një projekt zhanri së cilës është dancehall ritmik, i realizuar edhe me një videoklip plot alegri realizuar nga Max Production. Kënga e pritë të lansot së shpejti, ndërsa këtu mund të shini trajleri. Na fia! Tunde dy bekun, tunde me stil se po na prish tregun. A rudnes! Luje që qekun, boje me qef, mos e bo vesh për le ho luje. Zonë.